Avant, pour nous, mais bon, ni ma sim na télévision ni appel, le mafon c'è, télévisione tira. Mais bon, émissione educativo scendezzore. Mais bon, shumë jopin hapsir, si jam kondër me dhonë hapsir e stradës, muzicienve ndryshme, po pse nuk jopin hapsir edhe mjekve? Mi dhonë shtresës, ajkës shëshnis. Mi dhonë, mi edukue poplin tonë. Edukim shëndetësor poplin jo nuk ka, për fat keq. Se nuk ka pos ku me e dëgju. Saj nuk mundet me arë qytetari në institucione shëndetësore me kërkue edukim shëndetësor publion do ta merë për mes medjave. Edhe medjat du t'jopin apsir. Edhe thoni që medjat nuk për e bëjnë këtë? Nuk për e bëjnë, ose shumë pak. Në mëngjes, kur gjithë janë punë, e dhirin një mjek aty, jep disa këshilla miksore, pjesën tjetër kur qytetarët janë pranë televizionit, nuk i emisione edukative shëndetësore. I ki ditë shumë pak i ki. Do të shtresa e mjekve, do të me tërku, do të mjë dhonë hapsir mediatike, me tërgu probleme shëndetsore. Pandemia pak i ka rritë këtë edukimin shëndetsor, qytetarët sot po lexojnë, po i pra po shte oltë. Ka nevoja ende kontributi medjas me qenë po, absolut. Ta krasesh me Shqiprinë për shambull, qytetarët e Shqiprisë kanë vedije matë lartë shëndetsore. Ndërsa qytetarët në Kosovë... Në shumë se sanë Kosovë. Ma di atje është edhe kriua dhe një sistem, do nështë urgjenca është shumë ma e mirë në Shqipëri, do më thonë, ka avancuar shumë, do më thonë, është një doktor shumë i njohër në Shqipëri e cilë e ka avancuar shumë shëndetësin e mjekësin urgjente. Edhe këtu kemi mjekët mirë, kemi personel që punojnë, po do ndu të përkrojnë institucionale.